Dafina Zeqeri dhe Ron Zaiti kanë publikuar bashkëpunimin e tyre më të ri, Boman i Tel. Dafina dhe Roni janë pjesë një labeli muzikor dhe kënga e tyre duket se është pëlqyer jo vetëm nga fansat, por edhe nga kolegët e tyre. Shumica e kanë postuar këngën në rrjetet sociale, por ajo që u vure ishte mungesa e Semit. Semi jo vetëm që nuk e ka postuar këngën e Ronit, por vumre që ata nuk e ndjekin më njëri tjetrin as në rrjetet sociale. Me sa duket ata e kanë dhënë fund jo vetëm marrëdhënies së tyre të dashurisë, por edhe asaj të miqësisë.